Autostrada Tirana-Elbasan pritet të jetë gati brenda vitit. Premtimi erdhi nga Ministri i Infrastrukturës dhe Energjisë Damian Gjiknuri. Ndërkohë që Parlamenti i hapi rrugë nisje së riparimit të saj duke miratuar marrëveshjen e UAS mes Shqipërisë dhe fondit OPEC për zhvillim ndërkombëtar. Marrëveshja në fjalë bën të mundur edhe fondin shtesë për 16 milion dollarësh, ku përfshihen punimet e mbetura për lidhjen e zonës ku ka ndodhur shkitja në IB deri në tunelin e Elbasanit. Ne së fundi kemi mbyllur dhe procedurën për segmentin 3, që është pjesa përtej tunelit të Elbasanit në drejtim të tunelit Krapës në drejtim të Elbasanit. Aty ka pasur një rrëshqitje, një fenomen gjeologjik dhe pas studimit të detajuar dhe sondave gjeologjike është dhënë një zgjidhje përfundimtare inxhinierike me një tunel gjysmë të hapur dhe këto ditë është shpallur edhe fitusi dhe shumë shpejt edhe ajo pjesë do të riparohet përfundimisht. Autostrada Tirana-Elbasan konsiderohet vepra më e shtrejtë infrastrukturore pas rrugës së kombit. Nga 320 milion dollar që u planifikuan fillimisht, vlera e saj ka arritur në 450 milion dollar. Ka vuajtur nga keq planifikimi dhe keq menaxhimi i infrastrukturës në përgjithësinë Shqipëri. Nevoja për rrugë në vend, vuri në dukje e ministri Gjiknuri, është 10 fish më e lartë se mundësit, prandaj përqendrimi këtë mandat do të jetë tek akset kombëtare. Brenda këtij katërveçari do të përfundojmë rrugën Kardiç-Delvinë, e cila sapo ka filluar. Brenda këtij katërveçari do përfundojmë dhe gangrenën tjetër, prapë një rrugë tjetër e re që unarova ta përmend, që është gjurmë pa shkelur, rruga Qugës Qafloç, edhe kjo rrugë që vazhdimisht po ha para pafundësisht, dhe patjetër dhe segmentet e nisura drejt Arsekës, një rrugë e cila së fundi segmenti i parë u inaugurua dhe unazën e plot të Tiranës. Nga viti 2013 deri në 2015, sipas Ministrit të Infrastrukturës, janë ndërtuar ose rikonstruktuar rreth 500 kilometra rrugë me rreth 700 milion dollar, fonde nga buxheti i shtetit apo financime të huaja.